Mirë, ja ku jemi në transmetim. Përshëndetje të gjithëve. E mbyllim lidhjen me Facebook-un, nga se transmetimi televiziv ka më shumë vlerë. Kemi bërë një lidhje të dashur teleshikues me Facebook-un live. Ishte interesante gjithsesi, nuk ndryshon shumë nga kjo, edhe pse pamjet janë ato që janë. Pra përshëndetje, mirë se erdhët në program. Këtë javë televizive u krijua ideja se eksponentët politik të vendit, që mbajnë poste e ofiqe të larta, e bën punën e tyre jo në zyrë, jo me njerëzit, po në studio televizive. Tirana u duk një kryeqytet i vockël, ku burra në mosh bën edhe këtë herë muhabetet vogla, jo me afute, jo ta futa. Gazetarët, kolegët e mi, bën pyetje që ata menduan se ishin të drejtë. Një pyetje është e pa apelushme, është gjithashtu e pa gjykushme. Nuk e di si do të kishin reaguar me tëftuarit e kësaj jave në për televizionet të ndryshme, Johnny Carson, apo Walter Cronkite, apo David Frost, Indro Montanelli, Enzo Biaggi, Alfons Gurashi. Shpeshherë, ne me të drejtë i dukemi pjestarve më me kërkesë të publikut, i dukemi të lehtë. Po si vallë, i duken publikëve tëftuarit e programeve televizive në Shqipëri, Kosovë e Macedoni. Sa të vegjël, të papesh, sa të pasigurt për të shkak kafshues, sa cinik apo të pandersh. Për këtë do të flasim pak minuta më vonë, por tash le ta bëjmë të artë atmosferën në studion e Top Channel dhe të Ediel, e në përshtëpi tuaj natyrisht. Në teatrin Balshoi të Moskës, një kult i artit të sofistikuar që ka ngacmuar ëndrat e gjithkujt, që ka ende shije dhe respekt për veten, tenori më i mirë shqiptar, Sajmir Pirgu, dha të premten e Faustin e Berliozit. Nga Moska dhe nga teatri, a i përshëndet programin tonë dhe juve me këtë dedikim. Përshëndetje Diell nga Balshoi Moskë, teatri i madh i famshëm. Këtu sot do të shfaqet Danacion de Faust, ku unë kam rolin kryesor të Faustit. Është shfaqja që është e zgjedhur edhe përzgjedhur nga Golden Mask, është një çmim prestigjioz në Moskë, dhe ku ne jemi të kandiduar dhe shpresojmë që sot të fitojmë. Desha vetëm t'ju njoftoj për këtë shfaqje kaq madhore. Ju përshëndes të gjithëve dhe ju dua shumë. Mirupafshim Diell. Mirë atëre, falenderojmë me gjithë zemër Sajmir Pirgun. Ju urojmë sukses natyrisht. Në qovë se shfaqja del mirë dhe shfaqja bëhet enka, sepse është një konkurim për të fituar çmimin më të rëndësishëm për operat në Rusi. Në të gjithë, teatrot e jashtëzakonshëm, ku pa dyshim, Balshoi është vetë qëndra ku pulson arti i jashtëzakonshëm. I kthehemi cirkuton tani. Shohim çfarë ka ndodhur në programe televizive dhe si e komenton paneli ynë. Shohim bashkë. Kam dy ditë që pres një orë, një vend, për të ulur, për të folur me Lulzim Bashën, me këdo qoftë tjetër që doaj të marri, në çfarëdo formati që dëshiron ai dhe për çështjet që ai ka dëshirë të flasë. Takimi që ne kërkojmë, dialogu që ne kërkojmë, duhet jap zgjidhje.
Dhe për këtë arsye, që prej mëngjesit sotëm, stafi im ka njoftuar stafin e kryeministrit për gatishmërin. Stafi im është i mandatuar për përgatitjen e takimit, ndërkohë që nga ana zotit Rama është refuzuar deri para 2 orësh të mandatohet dikush për përgatitur takimin. Retorika e kryeministrit në raport me këtë çështje, edhe përpara se të krijohet çadra, po edhe gjatë periudhës së çadrës, nuk ka qenë ndihmuese për një dialog, për një mirëkuptim, pra secili ka mbajtur pozicionet e veta. Zoti Barza ka thënë vitet çadra ti mos Doreqën, palat tjetër, po them jo thjesht vetëm Zoti Rama, ka thënë që ne ua çojmë kutit atje, votojnë 18 qershor tek çadra, se këto do bëhet. Pra diçka që nuk sjell asnjë zhvillim pozitiv. Të tre këto kokat e kombit në një natë kanë qenë të tre në tre televizore të ndryshme dhe kanë thënë tre mesazhe që janë mesazhe të ndryshme dhe të njëjta dhe tipike për gjithë luftën 4 vjeçare ose 25 vjeçare. E para dua t'i kujtoj zotit Rama një shprehje që në fakt e përdorin anglezët, që thon if you would you could, nëse do mundesh. Dhe nëse ai do donte të dialogonte me Bashën, patjetër si kryeministri i Shqipërisë, do ta realizonte jo për një ditë, jo për 4 muaj, jo për 3 muaj, jo për sa kohë që ato janë në çadër, po shumë shpejt. E dyta, Zoti Basha thot që unë dhe stafi im kemi kërkuar, kemi kërkuar. Këto janë të gjitha një propagandë aq e vjetër, aq e lodhshme për veshët tonë si qytetar, sa që unë heq një vesë të madhe si qytetare. Të tre këto figura na kanë ardhur në majtë undës, po na zënë atë kohën televizive dhe po ju zënë kohën shqiptarve, si kur qërë do bëjnë një gjithë madhe, po zihen për zgjidhjet e lira të ndeshme për dialogun politik, por mendoj që më mirë t'i lem, shqiptarët i lem ta zgjidhin veten me short, dhe kot sa të bëjnë këto zgjidhjet, dhe sepse fatkeqësia më e madhe e këtij vendi është në këtë moment ne si qytetar nuk kemi asnjë alternativë. Mund të çudit fakti që këto edhe gjeografikisht janë shumë afër, sepse çadra është pikërisht përballë me kryeministrinë dhe sikur zoti Basha ta thriste nga balkoni. Jam e bindur që zoti Rama do dilte dhe do ta kishin zgjidhur një herë mirë këtë çështje në diskutimit me njëri tjetrin, por e vërteta është ato nuk i drejtohen njëri tjetrit me këto ftesa, secili i drejtohet elektoratit vet për të thënë që un po bëj ftesën e shpalla tjetër që s'pranojnë dhe ana sjellta. Asnjëri nga këta nuk po mendon në të vërtetë për popullin shqiptar, asnjëri nuk po mendon për atë që do ishte në të mirë të gjithë vendit, secili po mendon për karrigen e vet. Nëse nuk i shqetësojmë se çfarë mendimi kanë shqiptarët për ta në momentin që i dëgjojnë, shpresoj shumë që të mendojnë se çfarë vendi do të kenë në botën e përtejme, mbase kjo mund t'i bëjë thrasin mendjes mirë dhe të gjejnë rrugë zgjidhjen, sepse janë ata që e kanë futur vendin në qersokak. Strumullari i gjithë situatës i kërkesës për dialog politik është çadra e opozitës e vendosur në bulevard dhe kryetari i opozitës zoti Lulzim Basha. Kështu që nuk mundet që sipas kësaj dialektike të ecurisë gjërave të kemi një dialog që është i iniciuar nga çadra, por që është jashtë kërkesave të çadrës. Jo, unë jam kryeminist i Shqipërisë, nuk jam kryetari i Katundit. Kush është kryetari i Katundit, hajde ta kërkojmë, po unë jam kryeminist i Shqipërisë. Kjo qeverisje e Partisë Socialiste është qeverisja më e gjatë në historinë e qeverisjeve të Partisë Socialiste. Unë jam kryeministri më i gjatë në detyrë në historinë e qeverisë së Partisë Socialiste. Po nuk është nano. Dhe kjo i detyrohet koalicionit Partisë Socialiste me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në fakt, nga mënyra se si sillen dhe veprojnë këta liderët tanë, ndonjëherë duken vërtet si kryetar katundësh. Mirë që e thon edhe vet pozicionin që kanë, se mbase mund të vjet në diskutim në një moment të caktuar, po vjen keq për faktin se sa siklet është kryeministri, sepse brenda një pasazhi dëgjova 3 herë që tha un jam. Ndoshta ka nevojë të vetë afirmohet se të tjerët tashmë po e vënë diskutim pozicionin e tij. Kryeministri u bë disa kohë dhe gjithmonë është dalluar në fakt për këto deklaratat e tij outstanding në televizion. Ajo që mua më bën përshtypje është mënyra si ai e mbron këtë bashkëpunimin me Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe kjo më bën të kuptoj që ai është shumë koshient se sa kundër ka qenë një pjesë e mirë e shqiptarëve për këtë bashkëpunim dhe për këtë partneritet jo dhe aq të mirë pritur. Unë mund ta përkthej kështu atë që thotë kryeministri. Topin e kam unë, penalltia është imja. Jo,
topin nuk e ka kryeministri dhe penaltia sigurisht që nuk është e kryeministrit, sepse situata politike po i kërkon kryeministrit të jap dorëheqjen në të mirë të një qeverie teknike, dhe së dyti situata brenda vet koalicionit të maxhorancës është e tillë që nuk i lejon kryeministrit të tregojë arrogancën apo të krahasohet me fakte irrelevante si kush është kryeministri më i gjatë brenda historisë PS-s etj. Më kujton ato katundet ku njerëzit zihen, ato plakat sidomos, plakat e këqija, se kam respektin më të madh për plakat e mençura dhe që zakonisht përçojnë mençurinë, është një katundi që s'po merret vesh, një vend kaq i vogël si Shqipëria, një ministër, një kryeministër që thotë un jam kryeministri më jetë gjatë. Mund të jesh edhe më jetë shkurtër dhe të bësh histori. Problemi është, a ke bër histori zoti kryeministër? A do bësh histori? A do ta ndryshosh historinë këtyre 25 viteve? Dhe unë mendoj që në këtë pikë përgjigjen më të mirë mund t'ja japi elektorati, mund t'ja japim ne, dhe mund themi që kemi ngelur në katundin e vogël që quhet Shqipëri, ku problemet zmadhohen nga ju, jo nga ne. Në historinë botërore se vim njën liderat afat shkurtër dhe jetë shkurtër si liderat më të suksesshëm. Liderat afat gjatë dhe jetë gjatë, njën si liderat që kanë qenë diktator dhe uzurpues të shtetit për vitet e tëra. Edhe partit afat gjata në Shqipëri kanë historit të tmeshme, si që është partia komuniste, ku në 1996 me një ndryshim në gjykatë është bërë partia që drejton sot kryeministri on, po mesazhi im për qytetarët shqiptarë është ky që sa më shumë të mburet një kryeministër për jetëgjatësinë e tij, aq më shpejt duhet të rrëzuar nga karrija. Un kam një pyetje për zotin Rama. Pyetja është edhe kryeministri më jetëgjatë, edhe po ministrat, sepse në fund fundit ai përfaqëson një subjekt politik. Sa ministrat të partisë që ai drejton janë ndruar sot? Sa reforma kanë bërë faktikisht në momentin që kanë qenë në pushtet? Kryeministri më jetëgjatë, edhe për mua, do të thënë që lëvizja foshnjarake, që nuk i shkon metës si ka 25 vjet që janë politik, sepse këto për shumë për qëndruar pushtetën, se për të ndërtuar planet tila mund të ndërosh dhe në krevat, të jatuash vetës, po kur jo në mezhlisën e gjithë gjallë, të më. Zakonisht nuk pëlqen opinioni analistëve, i përkufizoj si jo profesionist, dhe aq më tepër kur bëjnë debatet të këti niveli, duke kaluar në aty që është thelbësore, duke kaluar në aty që ne kërkojmë vërtet si spektatorun, si dëgjuese një emisioni, kërkoj që të zbuloj diçka që ka vlerë për mua dhe që më afekton edhe në jetën e përditshme, në cilësinë e jetës, në cilësinë e familjes, të shoqërisë, të punës që unë bëj. Debati edhe me partitë vogla, edhe me partitë mëdha, edhe me analistët, janë debate që çojnë vetëm në një rrugë, në një destruksion, në një mosgjidhje, në një anarshi, dhe një anarshi që bëhet me dashje për ta çorientuar popullin. Misioni i analistëve në një vend është që e parë të na tregojnë situatën reale, se çfarë duhet bën qytetarët, pra të orientojnë qytetarët, dhe në këtë rast analisti konkret thjesht na tregoi një program XX hot, një linjë hot për politikanët, por e vërteta është që ashtu siç ndrojnë krevatët politikanët, ashtu i ndrojnë krevatët edhe analistët. Unë nga njëherë mendoj që minuta televizive shpërdorohen edhe prap kjo është një e drejtë që ja shkelim gjithë qytetarëve shqiptar. Konsumosh minuta të tëra televizive për të thënë një gjë kur faktikisht nuk po thua asgjë të re, sepse kush shqiptar nuk e din këtë që po thot analisti në fjalë. Çfarë elementi surprizë ka këtu? Problemi është që analistët faktikisht vetëm po thonë ato që ne gjithë dim. Unë mezi po pres që dalin një analist dhe të vëjë përshpalla pras muri një politikan vetëm. Kjo deklarata e zotit Nazarko është tërë ato pak deklarata të sinqerta në fakt në televizionet tona, si dhe Moskot e fundit, se është e vërtet që në Shqipëri edhe ata që kanë pasur shumë gjëra në dorë, kanë qëndë gatë që më bëndë gjdoj gjë vetëm për një karike. Konkretisht, mekanizmi i lirë metës apo i LSI-s është i detyruar të funksionoj në kontekstin e politikës, po të duam të marim edhe pas ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008, në një mënyrë të caktuar që ajde pastaj ta diskutojmë, por që ky është konteksti ku ai mund të funksionojë. Nëse do të kemi një tjetër kalim
eventual të Lëvizje Socialiste për Integrim në kahun tjetër të themi, unë mendoj që këtë herë do të ishte një lëvizje kamikaze. Besoj se elektoratit e shqiptarë mund ta përtypin më në logon e integrimit ndryshimet e herpasershme të kahut politik të një subjekti që presupozohet se pozicionohet majtas. Jo, ignorant, ignorant tona jetë. Ore, dhe gjatë të shumë. Ti baka ty, ti zotri, ignorancën e këtë regon ti, që rri alat me Edi Rama në mataj që të kanë futë në burg. Ti të futë në burg 10 vetë, rri ma ta, ty i tregon moralin, gjithë shqiptarë nga vitë. Ej, ditë në ta pashtë që të të gjykim? Sigurisht aty ku mbarojnë argumentat, aty fillon personalizimi i diskursit, dhe është në rastin më të mirë është çedukues për ata që e shohin nga shtëpia në televizor. Kur dëgjon zotin Spahiu dhe zotin Gjela, ajo që më vjen në mendje është pikërisht ajo që Machiavelli ka thënë se në terrenin e politikës nuk ka moralitet për hir të vërtetës. Jam padyshim dakord me atë që the lidhje me Machiavellin që po në politikë ne mos presim shumë moralitet. Ajo që unë minimalisht edhe besoj të gjithë ne që jemi ullur të dëgjojmë herë pas here qoftë zotin Spahiu, qoftë zotin Gjela në televizion, është të presim pak intelekt. Dhe ti nuk mund të çosh diskursin kur je duke u dëgjuar nga të gjithë shqiptarët në lojra fjalësh dhe si një diskutim lagjeje, jo se ti je kështu, unë jam më i mirë, unë jam më i zoti se ty, është të rësisht e papranueshme. Dhe unë nuk e di si ata arrin të shohin veten në televizion në këtë farfeje. Televizorët duhet të evitojnë sa më shumë këtë lloj cilësi debatesh, sepse vërtet krijojnë një model. Dhe është krijuar tashmë një model që transmetohet ke njerëzit e thjeshtë, unë që kam shumë rregull, unë që bëj më keq se ato, sepse ato të njëjtën gjë bëjnë si mua, çfarë ndryshimi ka? Të dy po bëjnë si ato, le të përdorim një shprehje gore. Qa më shërben mua, sharjet e njërit dhe tjetërit kundra njëri tjetërit. Të dy janë njerëzit jo të duhur në vëndin e duhur. Dhe nuk kanë asë një loj mesajë për transmituar. Më indinjojnë. Që media të evitoj këto debate, duhet të evitoj këta njerëzit. Këta janë dy politikanë që s'kanë marrë asë njërë në një votë. Kanë marrë shumë pak vota dhe s'kanë dalë asë deputet dhe si kanë sjellë asë një të mirë politikës shqiptare. Këta janë dy juristë që si kanë sjellë asë një të mirë sistemi të drejtësisë, por vetëm e kanë shkatruar atë dhe nuk kanë ndonjë kontribut. Po ta shofësh në fjalor, fjala ignorant është i paditur. Dhe nëse ka, do të thënë, nga shumë etiketa që publiku apo zoti Spahiu mund t'i vërë zotit Ngjela, ignorant nuk është një prej tyre. Çfarë është e çuditshme dhe nuk e di sa qytetarë kanë kap këtë element, është që në momentin që dikush bën një akuzë, kundër akuza është gjithmonë me goditje poshtë prezi. Menjëherë shkon në aspekt personal, nuk e fitu asë një qështje një jetën tënde. Publikut, qëfar i intereson kjo? Nuk ina këtu duke i gjyku asë njërin, asë tjetërin, asë për jurist e tha dhe vetaj, jemi këtu si politikan. Atërë, pse nuk duhet me ju rezervu dhe ato qëfar thonë vetëm politikës? Mirë, këto ishin mendimet e analizëve tanë për atë që ka ndodhur në programet të ndryshme televizive. Kalojmë në pyetjet, kemi Klotildën këtu, Joridën Ninin dhe Tani Shanon. Pyetja e parë, vazhdojmë, ti më kërkove sot që mund t'i kthesh një, t'i hedhësh një pyk Ninit, ma kërkove këtë. Do që ta bërsh që tani, apo më jo, edhe gjatë diskutimit. Ti po më thua mua që ke nevoj për një përgjigje pas një gjë. Jo, në fakt, unë kam nevoj për t'i thënë diçka ati, në ndajmë të një të në zonë elektorale, dhe kisha diçka që e pres kohë që t'ja them, kështu që prandaj... Ose nuk ja thua që t'ani, se jam shumë përgjigje. T'ja them. Kam ndjekur me shumë shqetësim të gjithë vajtjet në shkollat e njësisë nr. 8 të zotit Bushati. Unë kam qenë zëvendës kryetare bashkie dhe nuk kam shkuar kur në një ambient shkolle në orën e mësimit, thjesht për të mos ndikuar politikisht. Zoti Bushati periodikisht është çdo ditë në shkollat e zonës dhe unë këtë e shikoj edhe si politizim. Pastaj mos u ankoni që neve themi që zgjedhjet bëhen me presion mbi administratën, që përdoret burime shtetërore me radhë. Këtu është një, kjo është një përhir të vërtetës. Që ngjeni edhe në një zonë, konkurimi ka filluar fuqishëm. Në orën e fizikulturës të shkollës Skënder Çaçi ishte kësaj jave, përveç faktit që kanë qenë nga 10 orë. Kuptova se unë kam pyetjet e mia. Nini, ti ke të drejtën që të përgjigjesh eksaktësisht me kohën
që shpenzoi Jorida. Do doja të shkoja për ditë në fakt dhe të shikoja gjendjen e shkollave. Si më dona që rëndësh, do doni ta politizoni ditë për ditë, jo kaq rrallë. Tash ti përgjigjem asaj për juve. Do doja që të shkoja për ditë kur kemi një rikonstruksion, kur kemi një përmirësim të ambienteve, kur kemi diçka për të bërë për qytetarët dhe për fëmijët e tyre. Në fakt nuk kam qenë për ditë, s'kam qenë asnjë orë mësimi. Jashtë orës qen... mësimit edhe unë gjithmonë shkoj, po jo brenda orës jo, mësimit. S'kam qenë asnjë orë. E hodhe pikën, lëre pikën të mbrinë në destinacion dhe të kthej përgjigje ai. Po, nuk e shkuar. Do doja të shkoja për ditë sepse sa herë kemi vajtur, kemi pasur mundësinë të inaugurojmë një përmirësim të ambienteve të shkollës, rikonstruksion, dhe gjithmonë i kemi ftuar fëmijët të bëjnë merrem më shumë me aktivitete shkollore. Dhe me aktivitete sportive. Faleminderit. Ju të dashur kolegë të tjerë nuk jeni në të njëjtën zonë. Unë kaloj më njëherë në pyetjen e parë të përgjigjeve të kronometruara. Deklarata e Ilir Metës në konferencën për shtyp, rrethuar nga dy vajza të reja që në fakt u kuptua që nuk kuptuan asgjë nga që ndoshta ty Klotilda mendon që njëra prej tyre kuptoi, ndryshe nga u komentua ndryshe nga komentuesit që e pa në kënd vështrime që u interesonte. Kjo ndodhi edhe në një studio televizive Odisa. Sakrifice madhe për të mos parë në fakt atë që duket sheshi. Meta nuk do vetëm presidentin duket, se me ndryshimet kushtetuese ai është, siç thot një kolegu im gazetar, pak më i rëndësishëm se një OJQ, shefi një OJQ-je, por pyetja. Pse u duk kaq e vështirë për të kuptuar e pranuar ajo që tha Ilir Meta, Jori? Në fakt, unë mendimin tim për LSI-n e kam thënë edhe këtu në këtë studio dhe nuk hezitoj që ta përsëris në asnjë moment që LSI-a është bashkëfajtore për sa aq sa Partia Socialiste në të gjithë këto 3-4 vite bashkëqeverisje. Por ndërkohë atë natë zoti Meta mbajti disa qëndrime që unë besoj ishin të drejta për sa i përket pjesëmarrjes opozitës, zgjedhjeve të lira dhe të ndershme dhe për sa i përket një qeverie teknike ose të besimit ai e quajti. Ka luajtur një rol të rëndësishëm edhe për reformën në drejtësi, po kjo nuk i heq asnjë presje asaj që unë mendoj për të. Për të dhe LSI-n. Qetil? Në fakt unë nuk jam dakord që kush ishte në krah të zotit Meta, të dyja zonjat nuk kuptuan gjë. Madje njëra prej tyre Risa Xhixha është edhe antare e Këshillit Bashkiak, ne jemi kolege dhe ajo jo është vetëm një zonjë goxha e nderuar, por është edhe goxha vendimarrëse në të gjitha vendimet që ne kemi marrë në Këshillin Bashkiak së bashku. Ndërsa sa i takon mesazhet që ka përçuar zoti Meta, unë mendoj se çdo lider i çdo partie politike ka drejt këtë qëndrimin e tij, sepse interesat e partisë që ai përfaqëson dhe interesat e leadershipit të saj partie, më mirë se lideri vet nuk di kush të drejtoj. Se sa e kuptojnë të tjerët, është një çështje e tyre që e dëgjojnë. Okej. Okay. Tani, unë mendoj që qëndrimet e zotit Meta do merren vesh vetëm ditën e fundit. Do kemi shumë konferenca për shtyp deri atëherë. Dhe vetëm ditën e fundit zoti Meta do ndaj mendjen se çfarë është më përfituese për forcën e tij politike. Asgjë më shumë se sa kaq. Deri atëherë do kemi shfaqje të ndryshme me dy goca, me tre goca, me katër goca. Sot ka një kongres të lëriz. Asgjë më shumë se sa kaq. Është njeriu që do kalkuloj maksimalisht për të përfituar maksimalisht në këtë situatë. Hey, Nini? Misioni i përbashkët është që të kemi një Shqipëri sa më të mirë për gjithë shqiptarët, sa më shpejt në Europë. Unë edhe dje isha në një konferencë ndërkombëtare me disa eurodeputet të nderuar si Tanja Fajon, Knut Frankenstein, shumë të tjerë dhe të partive të majta, bashkë me një kolege të Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhamë të njëjtin mesazh që kur janë punët për Shqipërinë dhe janë të rëndësishme, ne jemi të gjithë bashkë dhe mendojmë që kemi arritur shumë dhe reformat gjithmonë më shumë pa afrojnë Shqipërinë me Europën. Shikoj punën, mos i shikoj gunën një koalicioni. Ja pra, këto ishin. Nuk e di pse në një kuptim nuk u kënaq as i shikues për të thënë që në analizën tuaj, pse të njëjtën frazë në shqip që një individ flet, politikan ose jo, e interpretuan ndryshe shumë njerëz që e kanë nga këndvështrime të ndryshme. Jo se kjo na çudit. Unë doja të kuptoja pse nga pikpamja e asaj që ndodh in underground. Kalojmë në pyetjen e dytë, kryeministri në program televiziv tha se nuk e dinte që do të thashin palmat, ai deri vonë nuk e dinte që kanabisi ishte hapur në gjithë Shqipërinë. Për njëri megjithatë që është rritur në Tiranë, ndoshta duke të pa kuptim të neglizhohet fakti se Tirana historikisht ka bërë temperatura 9-0 dimrave. Kryeministri nuk e dinte që e ashtu quajtura lungo mare në Vlorë dha bllokonte plotësisht qytetin, nuk e dinte se të ndërtosh qendrat e qyteteve dhe të mos mirëmbash rrugët e vendit krijon perceptim të keq për qeverisjen. Kryeministri nuk e dinte se 300.000 shqiptar kanë lënë vendin. Kryeministri ndoshta nuk e di
se për të mendojnë se improvizon, ndoshta nga arroganca, tha se perceptimi i përgjithshëm është se ai është diletant. Më saktë çfarë di ai ose më saktë çfarë di Fuga? Andi, kjo pyetja jote ishte 7 pyetje bashk. Ku ta nisësh, ku ta bitisësh? Unë mendoj që të gjitha punët publike në Shqipëri, qofshin ato që bëhen nga pushteti qendror apo ato nga pushteti vendor, kanë një sër procedurash ligjore, projekte dhe ekspertë që japin mendim për gjërat dhe mendoj se punët në Shqipëri kanë ecur shumë mirë. Mund të ecin patjetër shumë mirë, pikërisht për këtë arsye ne po kërkojmë një mandat dytë, sepse s'kemi shkopin magjik në dorë dhe t'i zgjidhim gjërat si mësues. Ama kemi të gjithë forcën tonë qeverisë, mundësinë europiane dhe të gjithë vizionin që Shqipëria të jetë më e mirë për shqiptarët. Se çfarë di zoti kryeministër dhe se çfarë di Fuga, unë mendoj që këto janë më shumë pyetje personale sesa që i shërbejnë publikut. Okej, okay, pra çfarë di kryeministri, ty të duket një pyetje personale? Kryeministri, ashtu si është ndërtuar pyetja, është personale. Është vështirë ti kthesh përgjigje, duhet të pyesësh zotin kryeministër. Ja, urdhëro. Shikoni se si ndryshon kënd vështrimin raport me përgjigjen. Në fakt, palmat janë thjesht mënyra se si këto e konceptojnë pushtetin. Çdo gjë është fasadë. Edhe sheshet e qyteteve, edhe mirëmbajtjet e godinave, çdo gjë për këta është fasadë. Nuk i intereson fare se shpenzohen $1 milion në autostradë. Në këtë rast që shkuan në gjitha kocu, për mbytën gjithë bizneset atje, do të them që ka shkuar në $310 milion shpenzimi për luksin në këtë qeveri. Nuk i intereson fare, rëndësi ka se si duket ai. Nuk i intereson fare asgjë se çfarë ndodh me qytetarët e varfër që largohen nga Shqipëria. Nuk i intereson fare. Po, të duk pyetja ime personale? Jo. Ndoshta është çështje këndvështrime, po. Sa personale, më. Ja, do, jo, një minutë, se do vi momenti kur Jorida do të më thotë personale, ti do të më thuash jo, nuk ishte personale. Flasim për kryeministrin dhe kryetarin e opozitës, nuk ka. Filloj. Të lutem. Qytetarët kanë të drejtë të zgjedhin vetë se kush është më i zoti, kush është më punëtori, kush nga forcat politike ka program më të mirë, si e kanë historikun e punës. Në fillim për zotin Rama thuaj është shumë punëtor, administrator shumë mirë, por nuk merr vesh nga politika. Ja kush kryeministër është shumë i mirë, i bën punën, merr vesh dhe nga politika. Ne nuk kemi vrarë 26 qytetarë shqiptar në Gërdec. Nuk kemi vrarë as 4 qytetarë në mes bulevardit. 26 palma dhe mund të bien nëse shkon -14 gradë në nxerrë. Ama kjo nuk është përgjegjësi për të thënë që nuk janë bërë punën në Shqipëri. Okej. Po, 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 keni çuar në veçbrasje janë 30 disa njerëz për shkak të burgut edhe faturave të energjisë elektrike të cilat më pastaj falët. Që t'i kthehem pyetjes, kryeministri Rama është individi më autodidakt që është ulur në një herë në karrikën e kryeministrit. Palmat e me radhe, Tritoli, burgu për biznesin e me radhe, e tregojnë këtë gjë. Ai ka humbur betejën me jetën, a? Dhe njëri që humb betejën me jetën duhet i kinjonur përpara nga zyra. Ky është Edi Rama dhe pyetja nuk është personale se paguajmë me lekët tona. Okej. Okay. Mirë, atëherë shkojmë në një tjetër pyetje personale. Basha i Partisë Demokratike ja doli të bëhet faktor në një PD të lodhur e të ndëshkuar, po pse vazhdon të bërtasej? Kur do të qetësohet dhe të thotë diçka që sjell realisht shpresë, mbi të gjitha edhe pak përmbajtje dhe e bën atë një alternativë të besueshme, Republikë e Re me njerëz të vjetër, çfarë propozon ai realisht? Isha gati ti, po duhet ta bëjmë. Isha gati thoya që nuk është personale. Po filloj pa përgjigje. Ilda? Unë në fakt mendoj njësoj që zoti Basha u bë faktor si kryetari i Partisë Demokratike vetëm nga çadra, se derisa u ngrit çadra nuk ndihej si i tillë. Por nga ana tjetër, më vjen shumë keq për zotin Basha dhe për të gjithë Partinë Demokratike që ai përfaqëson, nëse nuk do të marrin pjesë siç kanë thënë në zgjedhjet e 18 qershorit. Më vjen keq për këtë vetvrasje politike që do t'i bëj kësaj partie dhe vetes ai si lider. Por më shumë keq më vjen për atë elektorat të PD-s, i cili nuk do të ketë më forcën përballë për ta votuar dhe do t'i duhet të gjej opozitën e re të Shqipërisë. Po, Jorida? Kujtoja si u drejtove. Jo, jo, jo. Në fakt, nuk ka fare pse të vi keq as për PD-n as për zotin Basha. Zoti Basha në elokuimin e tij politik është në momentin e tij më të lartë. Sigurisht që ka pasur momente të tjera të karrierës së tij, kur ka mundur zotin Rama për shkakun, mund t'ju vinte keq për zotin Rama, edhe kur siguroi liberalizimin e vizave dhe NATO-n, kishte momente të tjera pafund kur mund të merreshit me zotin Basha. Partia Demokratike sot ofron një zgjedhje të qartë, ofron një program të qartë, ka një ekip të qartë të ri dhe unë se konsideroj veten as Republikë e Re as Republikë e Vjetër, e konsideroj veten deputete e Partisë Demokratike. Deputete e Partisë Demokratike. Dhe pjesë e këtij ekipi. Okej, okej, okej. Mua më pëlqen tek ty fakti që je precize për ta zbatuar atë që kemi, atë që kemi. Po megjithatë, nuk mund të rritot pa bër, nuk mund të rritot pa të bërë ty një pyetje
konkrete. Po në fakt zoti Basha duhet kishte folur në një herë për faktin që si ministër i brendshëm ju vran katër veta se është e jashtëzakonshme. Një herë në jetë duhet kishte folur, të thoshte që jam shumë i shqetësuar. Ata mund të kenë pasur faj, por më falni, mua vjen shumë turp që kam qelluar në atë karige. Në DNA-n tim zoti Basha ka folur për atë fakt, ashtu siç duhet fliste dhe zoti Rama që i tha njerëzve suluni te godina e kryeministrisë. Gjykoj që në momentet caktuara ka folur për 21 janarin, ashtu siç ka folur edhe me vepra. Ndërkohë që ajo që se e kuptova, ka folur. Domethënë ti the që ka folur. Jo, unë kam, domethënë mund ta citoj herës tjetër, nuk e kam sot citimin, por okej, edhe ne do ta shohim në research gjatë javës dhe do ta ballafaqojmë. Bile, radhës tjetër premtoj një pyetje precize. Një njeri që ka qenë në atë pozicion, ka të drejtë propozoj një republikë të re? Si gazetar me përvojë bën mirë që ndihmon opozitën, se e shoh që ka nevojë. Unë mendoj që demokratët janë konfuzë. Unë edhe kush kam qenë me përvojë kam gjithmonë opozitën kam ndihmuar. Ta mbaj morën. Pushteti më është dukur gjithjetën i tmerrshëm. Ka nevojë për ndonjë ndihmë. Nini do të jap vetë ty 5 sekonda. Unë mendoj që demokratët janë konfuz dhe nuk kanë faj sepse zoti Basha është konfuz. Zoti Basha, duke u rritur në sqetullën e kumbarit të madh, nuk ka ditur asnjëherë të mendoj për vete, të vendos për vete, sepse është recikluar gjithmonë. Kur ishte ministër i brendshëm, reciklua pasi bëri vrasjet dhe u kandiduar për kryetar bashkie. Kur ishte ministër i jashtëm, shiti territorin e Shqipërisë dhe u reciklua prapë. Kur ishte ministër i transporteve, nënshkroi vjedhjen më të madhe të këtij vendi. Pra gjithmonë në sjelljen e kumbarit nuk ka ditur të rritet dot të flasi për veten e vet. Tani, atëherë, unë mendoj që Lulzim Basha dhe gjithë shqiptarët me dy fije me në kokë kanë miliona arsye pse të bërtasin. Një ishte vrasja e një ish komisari policie Djan Darg. 12 ton drogë të kapura në magazin nëpërmjet e miliona arsye si këto. Jo siguroj që Partia Demokratike ka ofertën më të mirë për të zhvilluar Shqipërinë dhe ekipin më të përgatitur për ta kryer këtë punë. Se nga njerë dhe vështrimi në fund ka shumë rëndësi. Tregon Samira Fjal, jemi në të fundit, pyetje. Në marrëdhënie publike ekziston një thënie e artë, do ta kisha quajtur, ti jesh i besueshëm është kur ti bën veprime të mira dhe i sqaron qartë. Pse në politikën televizive të kësaj klase politike zgjedhja gjendet tek veprimi i pandeshëm që shoqërohet nga një gënjeshtër edhe më e paqëndrueshme. Ka që e vështirë është të jesh i ndershëm në këtë vend? Mendoj që është stili i paraqitjes së lajmeve në media apo në shtypin e shkruar është disi që ditëshëm në Shqipëri. Këtu kur bëhet një gjë e mirë direkt për baltet dhe nëzihet. Erjon Velia bën inaugurime të punëve publike që a i ka kryer, sigurisht specialistët e ti mund të bëjnë një gjërim të asaj kronike, e paraqesin në media në televizive, asnjë nuk merret me faktin që sa mirë kjo shkollë është bërë, sa mirë kjo rrugë është shtruar, sa mirë këtyre qytetarëve po jepet një shërbim më i mirë, po gjithë merret me faktin që pse e çoi ai kasetën dhe s'kishte atje gazetar. Në fakt është shumë e rëndë kjo që një përfaqësues politik pranon që kasetat çohen edhe duhet të imponoj media se çfarë atje, se çfarë t'japi, por në fakt un kam besuar gjithmonë që është më mirë që gjërat ti bësh dhe veprimet politike ti kesh si një aset tënd në politikë sesa për t'i shfaqur ato në media dhe për t'i reklamuar ato në media. Në fakt e din njerëzit bilancin e secilit më mirë se ç'mund ta elaboroj media. Këto tre vite i qeverisje në fakt e kanë spostuar vëmendje nga puna tek propaganda dhe kjo ka qenë e keqja më e madhe që ka ndodhur në këto tre vite. Janë përpjekur gjithmonë më shumë që PR-in dhe propagandën ta kenë si mjet dhe si qëllim në vetvete. Puna dhe reformat e këtij kryeministri janë aty për të parë nga gjithë qytetarët, Shqipëria ka ndryshuar. Jemi ndjeshëm në territor elektoral dhe Partia Demokratike po flet si në fushat, pavarësisht se nuk e pranon që ka hyrë në fushat dhe mendoj që qytetarët janë dhe të lodhur me retorikën e shumë, në fund fare do të jenë qartë se do votojnë për punën, do votojnë për reforma, do votojnë për atë që do kenë nesër të prekshëm me dorë, apo një llafologji të madhe që s'po ka fund dhe do jetë gjithmonë më shumë si borizanët që bëjnë zhurmë para zgjedhjeve. Ose se kush flet më shumë është kollaj, më bolti vësh kronometrin televizionit, domethënë, bile nuk mjaftonin të gjithë televizionet e licencuara, po kemi edhe televizion privat me vera. Është vërtet që besueshmëria e diskurit politik në këtë vend është zero praktikisht. Aq e vërtetë është kjo, domethënë, sa ka krijuar konfuzion në klasën politike fakti që Partia Demokratike është ngulur në çadër dhe që nga dita e parë deri më sot thot vetëm një gjë. Askush nuk e besonte që do ishte kjo vetëm një gjë për 50 ditë rresht e do vazhdoi të jetë edhe për 100 ditë rresht, edhe për 500 ditë tjera rresht. Pra në Shqipëri ka njerëz që megjithmonë e kanë megjithmonë atë që thonë.
Ndërsa përsa i përket gazetarve, gazetarët janë gjithmonë në pozicione jashtëzakonisht të vështira padyshim, por unë mendoj që janë të zgjedhshme. Fjala vjen në janarin e pushtetit të fundit të kryeministrit Berisha. Unëve dola në pallatin e kongresave, kërkova rotacion për të ndihmuar fort opozitën me që të mirë vendosej. Gjithashtu, opozita edhe tani duhet ndihmuar dhe duhet ndihmuar gjithmonë. Një gazetar që nuk sheh me për ta ndihmuar opozitën të paktën të flas, të paktën të artikuloj, mendoj që gazetarët nuk e ka të një fund të mrekullueshme, por nuk paraqyqojnë njësoj siç paraqyqohet çdo politikan. Se i dëgjova dhe analistët e nderuar, që unë i dëgjova me shumë vëmendje, pavarësisht se çfarë mendimi kanë gjithë për analistët. Jo, nuk i marr fare inat. Megjithatë nuk duhet paraqyqojnë gjithçka dhe të bëhen kaqaci. Shqetësimi tyre, shqetësimi tyre. Falni vetëm minutë, jo, se ka demokraci. Falni, ju lutem. Me qëra fjala, jam shumë i gëzuar që nuk ju pëlqejnë analistët tanë. Jam shumë, është një arritje e madhe. Jo, më pëlqejnë shumë, janë thjesht atë. Takojmë pas pak kur në studio do të vi Casey Tola dhe studio do të transformohet plotësisht. Nini, Tani, Ilda e Jurida, faleminderit që vini në studio. Ah, mezi po i pres afrimet e javëve në zgjedhje. Këtu do të heqim në momentin e parë thikat, armët, pirunët dhe çdo gjë tjetër. Takojmë pas pak, mos u largoni nga ne.